shkruam me robaze. Lulzim Bashë po e mbështet fushatën e javës së fundit mbi dy premtime që përveç se janë gënjeshtra, nuk ja ka kërkuar edhe njëri. E pare është që do të fuz vendin në zgjedhje të parakoshme duke hequr paralele pas një lidhje me vitin 91 dhe e dyta që do bindë kombëtarët që zgjedhjet janë vjedhur. Të dyja përveç se janë premtime të gënjeshtra, janë edhe të panevojshme pasi vetë PD është disa hapa para ti në këtë pikë. E para krahasimi me vitin 91 ku Partia e Punës fitoi zgjedhje dhe pas një viti u ribën zgjedhje, është një situatë ngjashme me vitin 96 kur PD fitoi zgjedhje me dhunë dhe pas një viti u përmbys Shqipëria dhe u ribën zgjedhje. Shqipëria nuk është në ato kushte për qindra arsye, por mbi të gjitha për një krye arsye. Edhe më 91-shin, edhe më 96-ën, trendi dhe fryma e shoqërisë shqiptare ishte për ndryshim, por u frenua në 91-shin nga frika e ndryshimit dhe në 96-ën nga dhuna e shtetit. Perëndimi në të dyja rastet ishte me opozitën dhe falfrymës që ekzistonte në vend dhe mbështetjes së perëndimit, kryesisht SBA-t, edhe në 92-shin, edhe në 97-ën u ribën zgjedhje të reja dhe u arrit ndryshimi. Lulzim Bashë nuk ka as frymën, as SBA-t, as Evropën me vete në këtë histori. Bile i ka shumë kundër të gjithë, ndaj nuk ja vlen të gënjej pa shkak. E dyta që është gënjeshtër edhe më e madhe është se ky do të bindë perëndimin për vjedhjen e zgjedhjeve dhe do sjell ndryshimin. Perëndimi në Shqipëri ka ose bë Odirin si institucion që flet për standardin e zgjedhjeve. SBA-t, BE, OSBE, Gjermani, Itali, Francë, Greqi e të tjerë janë konsultuar me të dhe kanë uruar kryeministrin në detyrë për fitoren. Bile në mënyrë të pazakonte ai ka marrë urim dhe personalisht nga sekretari i shtetit të SBA-ve. Këtë urim e ka marrë mes të tjera pikërisht për këtë gënjeshtrën e Lulzim Bashës, që nuk pranon humbjen, por thotë se zgjedhjet janë vjedhur. Kështu që për zgjedhjet perëndimi është bindur. Vetmja pikpyetje e perëndimit me Bashën është çështja Berisha. Shansi që Lulzim Basha të bëhet aleat i tyre është të distancohet nga Sali Berisha, nëse me afrimin me perëndimin ka parasysh këtë, pra që do shes Berishën. Kjo ka sens. Natyrisht kjo s'ka të bëjë me zgjedhjet, po ka të bëjë me të ardhmen e raporteve të Bashës me perëndimin. Nëse ai ka ndërmend të trokas në ndonjë derë, duhet që jashtë derës të ketë deklaruar që nuk ka punë më me Sali Berishën. Nëse është i gatshëm ta bëjë këtë, edhe mund t'i hapet ndonjë derë, por jo për të afruar apo larguar zgjedhjet, por për të afruar ose izoluar Lulzim Bashën. Ndaj e shikoj të palogjikshme përpjekjen e tij për të gënjur pa ja kërkuar njerëj, se 13 qershori kalon shpejt dhe një javë është, dhe pas një jave do t'i duhet të mbaj premtimet. Edhe ashtu ai ka për t'u shpallur kryetar dhe nuk ka arsye të premtoj gënjeshtra që më shumë do t'i hapin të lashe. Janë gënjeshtra që nuk ja kërkojnë më as demokratët. Ata janë të qartë që zgjedhje ka në 2025-ën, por nuk janë të qartë me kë i fitojnë, me Bashën apo me ndonjë tjetër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.